Dhe për folur për zhvillimet që prekin çështën e sigurisë dhe gjitha ngjarjet e fundit, kam kënaqësi të kem ekspertin e sigurisë zotin Fation Softa. Zoti Softa, kënaqësi të kem në këtë bisedë. Përshëndetje, faleminderit. Kënaqësi edhe për mua. Në Zoti Softa, po nisim më njëherë me ngjarjen e Shkodrës. 18 plumba kundër 36 vjeçarit Elis Roshkodoli, i cili mbeti ekzekutuar në qendër Shkodrës. Ndryshe nga atentatet e tjera, të cilët i kemi parë me automjet, nga automjeti kur goditet me Kalashnikov, largimi i mjetit dhe djegjen në afërsi dhe pastaj largimi i këtyre personave. Të radhës është tjetër skem, skema është me një armë, po themi pistolet, është goditur në afërsi, ka qenë i maskuar, ka goditur goxha herë, sepse i duhesh me çdo kusht i vdekur. Arriti ta realizoi, mbas u bind që arriti ta realizoi ekzekutimi, largohet dhe në afërsi është gjetur me një, është larguar me një mjet tjetër. Sigurisht janë kamerat e sigurisë, të cilët do të kenë mundësi të paktën aty ku personi mund të ketë gabuar para apo mbas atentatit, ku mund të ketë hequr veshjet mbrojtëse, nuk e di ka pasur kamuflazh apo vetëm maskim, dhe do të jenë strukturat e policisë, të cilët duhet kshyrin dhe duhet kontrollojnë gjithë kamerat për të parë itinerarin dhe mundësinë e zonës ku mund të jetë, mund të ketë ndaluar, duke menduar që mos ketë kaluar rrëtimin e afërt apo të largët policorët dhe i dërguar në drejtime tjera. Ajo që të bën përshtypje është fakti që në çdo atentat nuk kemi një moment që të kemi mundësinë që strukturat policore të jenë të rakorduara. Pra, kemi vite tëra që dëgjojmë dhe ndeshemi me atentate, por në asnjë rast nuk kemi pas mundësi që të jetë në Gracë një strukturë policore atentatore në momentin pasi ka ndodhur ngjarja. Ndodh në periudhën e gushit, në pikun e trafikut, në një zonë të trafikuar dhe nuk arrin dot përsëri të kapim një person i cili realizon një atentat. Kemi një problem që duhet mendoj të rishikohet nga strukturat policore. Në momentin që ne themi ndodhi ngjarje, të cili nga grupet e hetimit të ngritura nga struktura, kryesisht policia kriminale, apo shefi, apo rendi, shkojnë dhe marrin pamet filmike. Sa kohë duhet dhe sa grupe duhet jenë që të marrë gjithë kamerat për t'i parë. Do shkosh atje, do të futesh, do marrësh ose bën, do shohësh orën e mundshme ku ka ndodhur etj etj. Atëherë ka ardhur momenti që të paktën pamjet e hyrë dalje të qendrës kryesore të bashkëpunohet dhe të gjendet mënyra të transmetohen në sallë operative në kohë reale. Në moment që ndodhi një ngjarje, sallë operative të gjendet të drejtohen në metër radius lëvizjen e dyshuar të personave. Vetëm kjo do të ishte një mënyrë dhe e dyta, mënyra se si në një situatë alarmi të kemi mundësi të bllokojmë rrugët. Forcat po themi me qarkullimit rrugor, policia që janë këmbësore, po flasim për ata të cilët janë patrulla apo autopatrullat, shërbimet e tjera të policisë kriminale e më radhë.